Uhoj hoqë si varfër dhe kërkoj u i pronari i restorantit luksoz i bënd të papriturën kamarierës pas veprimit të saj. Një shpreje thot, mos gjukoni një liber nga kapaku i ti, që do të thot se pa mja jash me njerëzve mund t'ju ju mashtroj. Ka një histori interesante që shërben si një alegori për këtë thënje. Ani punon si kamarjere në një restorant të klasit e la... Ku klient janë vetëm njerëz të pasur. Konsumatorët zakonisht flasin për shërbimin e saj të përkryer. Një ditë, një fermer i vjetër hyri në restorant dhe ai kishte veshur rroba të thjeshta. Ishte një kontrast i zjart me brëndësinë prej luksit të restorantit. Ata besonte se ky njeri moshuar ishte një fermer i varfër që kishte ardhur në restorant vetëm për të kërkuar ushqim falas. Ani e si me gjallëri në tavolin ku ishte ullur plaku, ndërsa që ndronë atje, plaku i tha, më jep një got uj të lutem, ka metje, ani ju përgjigjë, këtu nuk ka uj, Vetëm vërë të shtrejnët dhe pije, nëse nuk dëshironi të porosis një nga ato, ju lutem, largohoni me njëherë, plaku vazhdoj duke thënë, unë jam shumë jetur, ju lutem, dua vetëm një got uj, pastaj do të porosis diçka nga menuja ani mërzitur, tha me zëtë lartë. Ju nuk jeni në gjendje të paguani për ushimin dhe pjetë këtu, mos në hargjoni kohën tonë dhe lërgohoni. Njeri u ngrit me qëtësi dhe u këthue nga ana e derës, por për për aset e lërgoj u këthue nga ani dhe i tha, bëjtë të tjerve atë që do doni të abënin ju. Trajtoj të tjerët si që do të donit të trajtoheni edhe ju. A ju largua nga restoranti pasi dhak të kshil kamarire së vrajshët. Herët në mëngjes të nesërmen ku restoranti nuk ishte i hapur ende menaxheria e restorantit thirri të gjithë stafin dhe tha: "Sot pronari dhe drejtori i restorantit do të na vizitojë. Përgatituni" duke dëgjuar se drejtori po vinte. Ani më njëherë shkoi drejt në një pasqyrë që të dukej sa më mirë. Një makinë luksoze u afrua në hyrjen kryesore të restorantit dhe doli një njeri i vjetër me rroba të zeza të thjeshta. I gjithë personeli u përkul me respekt për të moshuarin. Buzëqeshi dhe e përshëndeti duke thënë: "Mirëdita zoti drejtor, Pasi të gjithë ishin ulur, menaxheri i restorantit i tha Anit: drejtori do të donte të thoshte një fjalë ty. Ani shkoi si empir kur kuptoi se drejtori i restorantit ishte pikërisht buri i vjetër që ajo e kishte trajtuar tmerrësisht keq një ditë më parë. Ajo donte t'i kërkonte të, të falur, por ishte tepër vonë. Ai kërkoi asaj të linte restorantin. Kjo histori kishte për qëllim të shërbejë si një mësim që ne duhet i kushtojmë vëmendje situatave në jetën tonë të përditshme.